Zgjidhim tani këtë ushtrim. Vizatoni një rjet koordinativ. Kërkesa pa. B. Vizatoni në të një figura me kulme në pikat. 4-1, 4-4, 5-4, 5-2, 6-2, 6-1. Ndërtoni simetrike në bet të figurës A, në lidhje me boshin o X, dhe D, ndërtoni simetrike në C, të figurës B, në lidhje me drejtën X baras me një. Atëre, i shojmë me randë këto kërkesa. E para, vizatoni një rjetë koordinativ. Atëre, për të vizatuar rjetin koordinativ, ne duhet të ndërtojmë së pari sistemin e boshteve, pra dy boshte, figurë njëri me tjetrin. Në pikën O. Njëri boshte e quajmë boshte X prim X ose boshte O X dhe kjo quajmë boshte abscisave nërsa boshte në tjetër e shënojmë ypsilon prim ypsilon, ose ndryshe boshti o ypsilon, dhe kjo quhet boshti ordinator. Dhe bëjmë ndarjen e boshteve, në duke zgjedhur një njësi, i ndajmë boshte. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Edhe këte, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Për kështu, këti numra negativë, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5 dhe minus 6. Edhe për boshin e ypsilonëve, edhe për këte, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6. Për mund, kështu, ose si të ashtë plani, u ndarë në një rjetë koordinativ. Tani duhet të vizatojmë në këte një figura me kulme në pikat 4-1, 4-4, dhe të marim me ratë të shikëta pikat, ku janë. Atëre pika 4-1. Pika 4-1, nga boshtja abscisave ngritë një figurën të 4, edhe nga boshtja ordinatave të 1. Në formohet një pikë, 4-1. Pastaj, 4-4. 4-4, dhe jetë këtu, pika tjetër, 5-4. 5-4 është këtu, diku, 5-4. 5-2, 5-2, vim këtu, 5-2. 6-2, 6-2, e 6-1, e 6-1. A e bashkohem të një këto pika. A nuk e bashkohem të shi këto, e mua një figurë. Të cilën ne do të quajmë figura A. Ja pra kjo është figura A. Me koordinata thamë këto, ose me kulme, me këto pika 4-1, 4-4, 5-4, 5-2, 6-2, 6-1. Tani, do të ndërtojmë kërkesa C. Ndërtoni simetrike në B të figurës A në lidhje me boshin o X. Atere duham të ndërtojmë simetrike në kësaj figure në lidhje me boshin o X. Boshin o X thamë ishte kë. Atëre që të ndërtosh simetriken e kësaj figure, me aton të gjithë simetriket e gjdo pike. Atëre, marim së pari njerë këtë pikën e parë që kishim 4-1. Atëre, simetrike e kësaj do tjetë minus 1-4. Më dhe jetë kjo pika këtu, pra, i gjetë një pikë bulle dhe zgjatet për të i boshtit.
me një largesë të tillë që këto të dyja të jenë të barabarta. Pastaj ndërtojmë simetrikën e pikës 4-4, ajo do të jetë 4 minus 4, pra simetrike e saj do t'jetë 4 minus 4. Ndërtojmë simetrike në pikës 5-4 do t'jetë 5 minus 4 simetrike, pra do t'jetë diku këtu, 5 minus 4. Ndërtojmë simetrike në pikës 5-2, ajo do jetë 5 minus 2, pra do t'jetë këtu, 5 minus 2. Tjetër, 6-2, kemi simetrike në pikës 6-2, do tjetë, pra 6-2 ishë këtu, simetrike do tjetë 6-2, dhe simetrike në 6-1 që do tjetë 6-1. Dhe figura të një, figura B do tjetë kjo këtu. Ja pra, kjo është figura B, është simetrike e figura sa, në lidhje me boshtin OX. Kjo të thotë kjo? Kjo do të thotë që nëse ne do të apalosim planin rreth boshtit OX, figura A do në apothitet me figurën B. Të një kërkesa tjetër, ndërtoni simetrike në C të figurës B në lidhje me drejtën X baras me një. Së pari duhet të ndërtojmë drejzën x baras me një. Drejza x baras me një është drejza që është pingullë me boshin o x-eve dhe që e prejt boshin o x në pikën 1. Ose ndryshe thuhet është paralele me boshin e epsilon. Atëherë kjo është drejza që ka ekuacionin x baras me një. Tani, duhem të ndërtojmë simetrike në kësaj figurës B në lidhje me këtë. Tani, marim përsëri me radhë. Këtu kishim pikën 4. Me koordinata, pikën e parë, me koordinata 4 minus 1, atër e simetrike në kësaj, do të këtë 1, 2, 3, edhe këtë 1, 2, 3, do me thënë do tjetë minus 2, minus 1. Dhe jetë kjo pika këto. 4 minus 1. Vazhdojmë me pika tjetër. Pika 4. 4 minus 4. Kjo pika këto. Do të kjetë simetrike. Edhe kjo. Ok. Minus 2 minus 4. Pa do të kjetë? Simetrike. Kalojmë te pika tjetër. Pika 5. Minus 4. Pika 5 minus 4, do të kje simetrike. Minus 3 minus 4. Ndiku këtu. Pastaj kemi pikën 5 minus 2, ajo do të kje simetrike. Minus 3 minus 2. Dhe kemi këta 6 minus 1, kemi 6 minus 2, 6 minus 2, do të është 4 njësi, 1, 2, 3, është 5 njësi larkë, kështu që dhe kjo do tjetë 5 njësi 1, edhe 4 këtu, e do të vijë këtu. Me fjallë tjera, kjo do t'i ketë koordinatat minus 4, minus 2. Dhe i fundit, kjo që është 6 minus 1, do të ketë koordinatën minus 4 minus 1. Ndiko këto. E do t'i bashkojmë këto pikë. Bashkojmë me radhë këto pikës. Formohet kështu, së përshkruajmë me kjo, formohet kështu figura C,
pak më poshtë. Formohet kështu figura C, që është simetrika e figurës B, në lidhje me këtë drejtësen me ekuacion X baras me 1. Do, kjo do të thotë që nëse e marim planin dhe e palosim, ose e përthyem, si pas kësaj drejtës X baras me 1, atëherë kjo figura B puthitet me figurën C. Kaq, në lidhje me këtë ushtrim.